Nisim pahun burko me shtybin e ditës, shojnë fidimisht e cilët janë tituit kryesort gazetës Panorama. Firmoset Marveshja kryohet konfederata e opozitës ftes bashës në frontin anti-Rama. Koordinatorët pas bashkimit të dy nga tre grupimeve të pëdës, opozita zhurtarizoj dje dhe bashkimin e të gjitha forsave të saj në një konfederat, që do të drejtohet nga katër koordinatorë, Qëlimi kryesori bashkimit të forcave opozitare një vit për para zjedjeve është largimi i majorancës se edhi ramës që e shojnë përgjegjes jo vetëm për rënimin e vendit, por edhe të soptimi në vetë opozitës. Strategia do të nisë me protestën e 20 shkurtit për para Krye Ministris. Në faqen 3, gjeni detajet e reja nga Konfederata e Opozitës. Reforma thelpsore për integrimin porosit që sekretari Amerikani shtetit u lakrerve të drejtsis, veproni me gudzim ndaj i pandëshku e shmëris, dash e ambasada zbardin mesajet e Blinken. Fashën 4, materiali i plot. Kreu i opozitës së rusë, ndron jetës në burg Aleksej Navalni, liderët botëror bëjnë përgjegjes Putinin. Fashët 10 dhe 11. Dosja Buka Shah GKK pezullon për një vit gjukimin ndaj Arbena Metajt. Faqen 5. Pakti me Itali njohja e pensioneve tre përfitimet që do të kënë shqiptarët në faqen 9. Apsira opinion, Blinken konfirmoj një regjim e mbështetje amerikane, nga Andi Bushati në faqen 23. Martin Lega shkrua në faqen 22, bashkimi bëndopsin Opinioni fundit vjen nga Arben Lagreta, cili jeti që në fletë në emër të sëvërtetës në faqen 22. Ndërkohë sot bashkën gjitur me Gazetën Panorama vjen dhe suplementi Panorama Plus nga faqen 13 dhe në faqen 20, pra në brëndësi të Gazetës Panorama, pa kosto ekstra. Titulli kërësori Panorama Plus, kunja, nja shere dhe ironi që farë ndodhi mes ishbanorve të Big Brother e produksionit besi lë pasëndarjen e vështirë me gjenësilën Panorama Plus, qiftet të reja dhe dështime në veshje, ku shishin vipat në premierën Elvana Gjatës dhe Ermal Mamacit. Nërko, personaj, Shën Valentini Hot, Poza Nudo në Vask dhe Net të zjarta me partnerët. Kto dhe shumë të të tjerë, i ledzoni në brëndësi të gazetës Panorama në suplementin Panorama Plus, nërko që ne do të shkojmë tani të një tjetër gazetë të gazetës shqiptare, shojmë se cilët janë titut kërësorët saj. Opozita bashk në federatës garantojmë zjedhjet e lira, firmoset marveshja mes partive qeveria kontrolon të gjitha pushtetet. 12 parti lidhin paktin e të shmojmë si detyrim bashkëpunimin opozitar, desmen bardhi, i mirë pritur ku shëndjen vetën opozit, për qarja i shërben e Ramës. Në shkelje të ligjit, Spartak Kovaci je për babajt tenderin e rindërtimit në durës. Veting në njuz 24 zbulon shkeljet. Tiduj të tjerë, opozita Berisha, 20 shkurti, dita e të gjithë shqiptarve që zotohen t'i dalin zotë kombit, në faqen 3. Blinken mesajsh për përfajsuesi dhe drejtsi së reforma thelpsore për në B.E. Ambasada e shëbaveve proni me gudzim da i pandëshku e shmëris, në faqen 5. Operacioni i Europol goditet të rjeti që furnizon të B.E. me kokain, 31 personat arrestuar në Spanjë dhe Ekuador. Apeli i gripi kurba e rasteve arritet sërish, mjekët në javën e dytë të shkurtit arriti kulmin. Kërkesa e shoqërisë civile, organizatat mjedisore kunder projektit të qeverisë që i hapë rrugë investimeve strategjike, shkatron zonat e mbrojtura. Nërko në faqet 20, dherë në faqet 23 dokumentet, kadastra legalizimet, emrat e pronarve për tiranën dhe rrethet, nga faqet 20, dherë në faqet 23. Dërgova pësira opinion në Gazetën Shqiptare, Artur Zhej shkruan Blinken i vuri ka pak iluzioneve se ka plan bë apo të së për Shqiprin, opozita dhe spak dhe shkrimi vion në faqe 20. Ko Benandoni shkruan në faqe 21 parabola e ekos për intelektualin në rastin Shqiptar. Këto ishin të idut kërësor të Gazetës Shqiptare për ditë në sot me gjeni në shdo pikë shqitjet gazetave në vend, në do të vjojmë të me një tjetër gazetë për ditë me gazetën telegraf, shojmë se cilët janë të idut të saj. Strategia Komtare e Siguris, Shqipria kërsenohet nga korupcioni dhe emigrimi. Parlamenti miratoj pa debat strategjinë e rekomtare të siguris që vendos qeverisjen me shpatula pas muri. Si pas strategjis të miratuar me ekspert Amerikan dhe me NATO, Shqipëria nuk kërsenohet nga vendet tjera, por nga korupcioni, emigrimi njerëzve, pasiguria ekonomike, degradimi mjedisit dhe parate krimit, korupcioni të eksundimi ligjit, cënon zhvillimet e vendit, forcimin e institucioneve, rritjen ekonomike, si dhe dekurajon investimet e brëndshme e të huaja. Faqet 6 dhe 7. Finalizohet afera me Gonigol. Zëri Amerikës, ishe agenti i fëbëjës me Gonigol, dënohet me 28 muaj burg për dosjen shqiptare për marjen e 225.000 dolarve nga agroneza dhe fshejjen e takimeve me zyrtar të lartë në Tiran. Si pas prokurorve, këj korupcion minon transparentësën në integritetin e degës ekzekutive të qeverisë. Shqiptarët rezikojnë të mbeten pa pensione. Borgjin dhe i sigurimeve arriti në 214 milion euro, ku si pas të dhonave, mira punonjës rezikojnë të mbeten pa pensione në pleqeri. Ja babzia me mos shluerjen e detyrimeve nga ujësjelësat, drejtorit arsimore dhe administrata shtetërore që po falimenton skemën e pensionistëve më të varfër dhe të diskriminuar në rajon. 16 vjetori i pavarësisë së Kosovës, Frank Shkreli, ish drejtor i Zërit Amerikës në kujtim të Marie Shlakut, shkodranes nga malsie madhe që dha jetën për ljërin e Kosovës. Heri bajraktari shkruan në gzuar pavarësinë Kosovë, angazhim në të ardhmen. Mjeku në familje të të mënyrat për të mbajdur zemrën e shëndetshme pas i keni kaluar pare infrakt. Formula për trajtimin e prostatës dhe mjekimi për kolitin, dhimbjet e stomakut, ja studimi i ri për sklerozën faqet 12 dhe 13. Mozaik dhe aktualitet denoncohet tenderi 123 milion lek për mbetjet të materniteti glëzheni. Incineratorët po djegin vetëm fondet të shduke 120 milion euro për plerat. Fitim qa ushi, jurofej diskutimet në Institutin e Arteve me kujtim Spajvoglin, Shaban Had Hadarin dhe Qesk Zaden. Profesor doktor Ksenofon Kris Safi, pse anglezët së mbanin këtë qëndrim diskriminues dhe shqiptarve dhe në favor të gregve. Apsira opinion dhe koment të rezervuari i hidrogenit të mos grabitet nga pëpëpët nga profesor doktor Qema Lame. Robert Martiko shkruan kadareja dhe pes intelektualet francez në faqen 19. Nërkot tretituit të tjerë dhe të fundit nga Gazeta Telegraf, Kërë e bashkjaku Velia i punimet për zonën e lirë ekonomike të tiranës në Kashar janë prova konkrete se si lidet kultura me ekonominë. Opozita shqiptare, meta, pensionet i ndeksojnë në bastë të qmimeve, bardhi. Jemi bashkë për të rëzuar lindjen dhe rikëthyrë demokracinë. Organizatat mjedisore, projekti i zonave të mbrojtura vullos shkatrimin e tyre nga KKT, ligji bjendeshme praktikat evropianen, faqen 5. Ky është e titulli fundit i Gazetës Telegraf për ditë në sotme, ne du të shkojmë dënit e një tjetër Gazetë për ditëshme dhe Gazeta Fjalla, shojmë se cilët janë titut kërësor të saj për ditë në sotme. Federatës pa parti e opozita mbleth copzat në një tryjes të organizuar nga dy ndërmjetësit Fatmir Mediu dhe Agron Duka një pjesë e opozitës u dakorsua dje për qënë bashkë për balë edhi ramës. Një mdhjet drejtues të partive politike në nënshkruan një dokument bashkëpunimi me pjesën e rithemelimit të pëtë dësë berishës, ku me styre mungon të lullëzim basha, dëshamir shej dhe shpëtimi drizi. Në faqen 2, gjeni materialin e plotë. Shëba i jep forcë drejtësis për goditjen e korupcionit. Një dit pas vizitës së sekretarit Amerikan të shtetit, Anthony Blinken, vendin tonë, ambasade Shëbave, në një njoftim zyrtar, shprejt se do vjojnë për shtetja për drejtësin e re. Ata kanë kërkuar që të veprojt me guzim dhe i pandëshkueshë mërisë në betejen kundër korupcionit dhe krimit organizuar. Godituj të tjerë, suplementi kulturë pashkëngjitur me gazetën fjala, Parfumi, historia me aromë mahtnitse e një vrasës i vajzash ga Leonard Vejzi, satira imanente George Gross dhe Nonda Bulka nga Bujar Meholi. Analiza e profesor akademikër Tanfuga vetë vrasjet dhe TikToku në faqen 4. Koment nga Benandoni parabola e ekos për intelektualin në rastin shqiptarë. Reagime dhe udhejsve botror, politikani opozita rusë në vdes në Burg. Këto është të rritë kresor të gazetës fjala për ditën e sotme, vjojmë të një me i tjetër gazetë për ditëshme, me gazetën dita, shojmë se cilit janë të rritë të tyre për sot. Letra e RAL, sot 17 shkurti pavarësis Kosovës, publikojnë për ertë parë faksimilet e një letre të eruditit Mojkom Zeqo për presidentin Amerikan Clinton dhe për gjigja e këtit fundit, në vitin e mbrapsht shqiptar 1997. Komandantët të bëhen bashkë në Prishtin, një promovimi veçant, rëfimi artadades prej vitesh, nuk ishim parë së bashku, mesajë i forë që përsoli libri biografik për thacin i dy gazetarve britanik. E vërteta e qeseve me Florit, Pashicit dhe Ahmet Zogu si pas Indro Montanelit arkivat italiane, si e shihte dhe qëfar informacione shkishte Montanelli në bizogun, qëndrimi dhe levizjet në ditët dhe orët e fundit para pushtimit. McGonigal dënohet për 225.000 dolarët dhe fshejen e kontakteve me zyrtarët e Shqipëris. Lajmi i vonë, Gjukata Federale e Washingtonit ka dënuar në me 28 muaj burgim ish zyrtarin e lartë të fëbis. Faqen 12 materiali i plotë. Analiza për hiperinflacionin e fjales historike nga doktor Jorgji Kote. Trump, NATO dhe armatosja Europës, shkruan Filip Legrein. Zhvidimet ndërkomtare, vdes papritur në Burg, armi kumë i ashë për politiki Vladimir Putin. Në brëndësi do të gjeni kur duhet të nisë matja e kolesterolit. Në faqen 20 dhe në faqen 21, qëfar në tregon e folura në gjumë këshillat e mjekut. Me të foljurë në gjumë, e mbyrim këtu gazetën dita dhe titujt, titujt kryesor të saj, shkojmë dhe një tjetër gazet e përditshme të gazeta sot, shkojmë se cilët janë titujt kryesor të saj për ditë në sot. Sali Berisha, njeri i rezikëshëm që rezikon të prish provat, ka shkelur vendimin e gjykatës në mënyrë të përsëritur, apeli i GKK zbardhë vendimin që izolon në maj të kullës në ngratën e shëbave. Arben Malaj rëfen thikat pas shpine brënda parti socialiste. Ja njësia ushtarake që përdorte të edirama kundër personave që nuk i donë në parti, si thurë skema me këtë dy kolegët e mi për të mëndzirë jashtë loje dhe ndryshimi i ti madhë me Fatos Nanon. Faqen 5. Fati i lirë metës Fatos Nanos Sali Berishës, pas lavdeve të uthejsve të shëba, Edi Rama në nësurvejimin e Washingtonit për korupcionin nga lopantë të qeverisë. Zbërës e qëpar diskutoj Blinken me Ramën në takimin kokë më kokë, prerje kokash për zyrtarët e korruptuar, ja dekleratat e sekretarit Amerikanë të shtetit që zbardin kërkesat e shëbave nda i kreministrit Shqiptar. Shëba do të përfshjet në konfliktin armatosur në Balkan, jatë meri që do të përjetoj Serbia nëse i hap luft Kosovës. Komandanti i trupave Amerikanë shkatron planet e zezat të Vucicit dhe Putinit. Tensionet në pik vlimi shtëpje e bardhë pranon konfliktet me Izraelin, si në të i njërojt totalisht urdrat e Biden, ja karta e egrë që mund të aktivizoj Washingtoni për dënuar Tel Avivin. I shpëtoj shumë herësul meve Putin heq qafe kundërshtarin më të rezikshëm. Hi e misterin bivdekin e navalnit, si organizoj në heshti e eliminimin e ti, ja episodi vidi 2021 që vullosi fatin e liderit opozitarë. Zëri Amerikës njofton dënimin e McGonigal për pazarët me Ediramën 28 muaj burg për ishe gjendin e FBI-s zbardet dëshmia për mardhonjet me Kryeministrin Shqiptar. Bardhe i kërkon lërgimin e saliberishës Berishës nga kreju i rithemelimit, plasin shërët së luft për karigje brënda bunkerit anti-amerikan. Ja kush janë deputetet që presin vdekjen politike të ishkryu e ministrit dhe kërkojnë të rëmbejnë poste. Komisioni qëndrori zjedjeve një zyrtarisht lullëzim bashën, si kuretar demokratëve shpërndan fondet vjetore për partit për vitin 2024, torta ndajet me spësës dhe pëdë zyrtare. Rithemelimi mbetet pa finansim. Elektra Sala Plot, regjizori Londo, edhe njerë u konfirmua e madhe që ka teatri përsërimë 19, 20 dhe 21 shkurt në teatrin eksperimental. Silvana Gjuta, Shqipëria, gjithë një ka patur atletë të mirë, duhet më shumë investim për të patur rezultatet të larta. Nërgoha pësira komend dhe analiz nga skënder Kapiti, Kosovë, ne të dalim zot dhe sot të gjithë jemi me Albin Kurtin. Patos që qëri shkruan blinken dhe investimet dhe shëbave të këne. Kastriot Ali e shkruan katekizmi me ndori politikës aktuale një antidot për demokracinë. Titulli i fundit vjen nga rajoni dhe bota, emri i liderit të rritë natos, marveshje e mbyllur, kush është kandidati favorit për zënë vendin e Stoltenberg, i apse të gjitha shtetet antare duhet presin dritën e shilet të druqis. Faqen 13, këto ishin të rritë kresor të gazetës sot, për ditë në sot, me në do të shkëm dhe një të një, një gazetë e përjafshme të gazeta nacional, shojmë se cilët janë të rritë kresor të sajë. Shqipja si origine gjuve anglo-saxone nga Albert Nikola, gjuhëtar, filosof, shkrimtar, M. Taylor, Donald Ringe, Tendi Warnow, rindërtimi i një kladograme gjusore bazuar në karaktere. Editorial, Shteti Kosovës e arritura me madhe e shqiptarizmit në këtë shekull nga Jusuf Burgjovi. Veshje e shqiptarve si pas disa ullë për shkruazve të huaj nga profesor doktor Bashkim Lajqi. Lufta e ushtrisë qlirim të arretë Kosovës, dasmat shqiptare për mes plumbave nga Raimonda Maleqka. Shqiptarët dhe sirena dhe luftës në Balkan, shkruan Skander Sherifi. Në kujtim të babaj ti me Met Buqpapaj në 20 vjetorin e ndarjes e ti nga jeta nga Skander Buqpapaj. Në brëndësi do gjeni, poezi nga Klaudia Pikino, Shqiproja Nila Dahriu, pushime dhe një njëriu serios Tregim nga Mehmet Elezi. Poezi nga poetesha Izraeli dhe Zelda, Përktheu ktheu Mimoza Rebara, një natë pa gjumë nga Uran Butka, poezi nga Fabian Lovriq, nga Mustafa Spaiu, Ilir paja si romancier nga Fatmir Minguli, dhe zemra bëndrit nga Mavlut Buqi. Ditë misie mes dy brigjeve të Adriatikut nga Hamdi Hysuka, fletë për nacional shkrimtari dhe për këthuje si bëshnjak Zlatan Demirovic. Intervistoj Irma Kurti. Ndërko të i dujtë të tjerë, poezia e Gjek Marinajt, arritit i ka përzej kufit e shumë shteteve duke u propozuar edhe për qmimi Nobel nga Ibrahim Kadriu. Poezit e Zydi Dervishit, si edhim vlera krejtësisht të reja për letërsin shqiptare shkruan profesor doktor Fatmir Terziu. Këto ishin tiri të tjetër kërësor të gazetës nacional për këtë javë, ne do të shkojmë dani të një tjetër gazet e për javëshme të gazeta Kushtrim Brezash. Durës dhe tyra të urealizuan, objektivat janë edhe më të larta. Debatik, 82 vjetë nga 10 shkurt i 1922 në 10 shkurt 2024. 81 vjet qeta plak e Malakastrës nga Harun Nazëraj. 80 vjet beteja e qestoratit nga Shkelqim Guce. 81 vjet më parë me lanq lidhen besën nga Vjollësa Hoxha. Indinjat por edhe thirje për vigilencë. Katër pasardhës trashgojnë idealin e babajtë. Ata që shkruajtën dhe shkruajnë për lanqë, herojnë të dhe dëshmorët a dheut luftar Petoshati. Sarandë, për quar më përpara para arritjet, tiranë angazhime për këtë vit jubilar. Lanqë i në libra këngë dhe filma, pena të liris, vinë trimat në për këngë, gjallë me stë gjallëve nga Sejdo Harka. Të ishën të idhut kryesorët gazetës Kushtrim Brezash, për këtë javë, ne do të shkojmë dhe një, të një tjetër gazet e për javë shme të Ex Libris, shohim se cilët janë titujt kresor saj për këtë javë. Ga biseda me Gjek Marinaj, një vështrim intim në mendjen e poetit nga poesjat Rustam. Kur më vjen buri nga stani, lezgushit Tefta Koqo dhe Reynold nga Ymer Qiraku, shënime mbi librat një trazim i legjendave, kanunit dhe mafjes në një romantizëm tragjik. Romani Lulet e Skaibotos i Namik Dokles, nga Kosta Nake. Portreti i shkrymtarit Antonik Berisha, sa më lartën gjitësh, ashtë më shumë ndërgjejsoesh për vogëlësin tënde nga Lesh Ndoj. Lufta për mbjetes e identitetit e dhenë përmes vlerës ideoestetike nga Ismet Aliu. Biromanin Policie e Kujtesës të Joko Ogavas nga Gjeni Shehaj. Loja metanarrative e Orhan Pamukut në netët e murtajës ose një princesh osmane për Shqiprin nga Elsa Skënderi. Shënime në biromanin gjyra e zymbyllit të kaltër të shkrimtarit Kristos Hadzipapas, një rëfim polifonik mbi efektet ansore të historisë, nga Yllia Talichka. 50 vite më paru, arrestua dhe u dobua nga Bashkimi Sovjetik shkrimtari disident Aleksandr Solshezinicin. Por ne do të kthehemi, Orgizko Vjashlev. Gabriel Garcia Marquez e kalon Cervantesin si shkrymtari më i përkthyre nga Spanishtja, nga Sam Jones, The Guardian. Përktheu Granit Zela. Romani i Panjori Markezi do të botohet në gjithë botën në Shqipë nga onufri në të një dëndit, 6 mars 2024. Apsira Bibliotek, Feride Papleka shkruan letër dashurie. Nasilera vit pa pramver, Marash Mirashi, fati i pikturuar me karbon, Oriola Gjetaj, Liezh, Biser Mehmeti, Hia e Babajt, ne të kuptojmë psikologjin e dashurisë romantike nga Robert Johnson për ktheu Andrea Dushi. Fitu e si qmimit më të lartë japonisë për letërsi Rie Kudan për anon se ka përdorur programin qatë GPT. Bi të rinë e Vlora Ademit, Aikuna Daklit, Laura Uldashit dhe Marcela Nenit, Grat dhe letërsia nga Migena Kaplani. Këtë është në të kërësor të gazetës kulturore Ex Libris, Ne do të shkojmë të një të gazeta më e madhe sportive në vend, panorama sport, shkojmë se cilët janë titujt kresor të saj për dit në sotme. Furie kuqe partizani për mbys tiranën, goli latifit në start nuk mi afton, dhe mat likujdojnë bardhe blut me skukën dhe carën. Halili, pësojmë shumë dryshim të shpejt që nga porta. Shej, të reguam forësën e vërtet të një sëndalemi. Cara, jemi të frikshëm në sulm, derbi në qliroj shërë Latifit dhe Sembenes, ja që nuk u pa. Ndeshjet e javës 24, pra, si që ishte ndeshja Partizani Tirana, Teuta Kuksi ka përfunduar me rezultati 1-0, Partizani Tirana 2-1. Nërko sot do të luen takimet e tjera, Laci Dinamo, Erzeni Skanderbeu dhe Vlaznia Ignatia. Fitojnë dursagët Teuta i qanë rjedën Kuksit mes polemikave. Më shkodër Vlaznia Osmani mundi me gnat janë për 105 vjetorin e klubit. Kategoria e parë, Elbasani për triumfin e radhës, Besa sfidon Bylisin. Europiani mund si Duda e Shqiprin në finale. Qërima i dhe Ramadani, Shqipria tri medali argendin e Europianin e peshëngritjes. Seria A, Inter jeshtë si uragan, fitore për notën djetë. Sot Verona Juventus, zonja e varur nga Vlahovic, jatë gjitha numrat. Yli Milanit Leo, Europa, një objektiv, nuk e lëshojmë titullin. Të ishin titullit të gazetës Panorama Sport për dit në sot me gazetën më të madhe sportive në vend, e gjeni në gjdo pikëshitje të gazetave në vend. Ne do diri këthemi tani edhe njëherë titullit të gazetës Panorama. Firmoset Marveshja kryuet Konfederata e Opozitës ftes bashës në frontin anti-Rama koordinatorët pas bashkimit të dy nga tre grupimeve të pëdës, së opozita zyrtarizoj dje dhe bashkimin e të gjitha forsave të saj në një konfederant, që do të drejtojt nga katër koordinatorë. Qëlimi kryesori bashkimit forsave opozitare një vit për para zjedjeve është largimi i mazhorancës se di ramës që e shojnë për gjegjes, jo vetëm për rënimin e vendit, por edhe të soptimi e vetë opozitës. Strategje do të njësë me protestën e 20 shkurtit për para kryeministrisë faqen 3, gjeni materialin e plot. Dhe proni me guzim da i pandëshku e shmëris, Departamenti Amerikani Shtetit dhe Ambasada zbardin mesajet e blinken. Reforma thelpsore për integrimin, por osit që sekretari Amerikani Shtetit u la krerve të drejtsis. Faqen 4. Kreu i obozitës rusë në dronë në burg Aleksej Navalni, lideret botror bëjnë përgjegjës Putinin në faqen 10 dhe 11. Dosja Bukasha Gjokëko pesulon për një vit gjykimin dajër Benametajt, faqen 5. Pakti me Italin njohja e pensioneve tre përfitimet që do të kënë Shqiptarët, faqen 9. Hapsira opinion Blinken konfirmojnë një regjim më mbështeti Amerikane, shkruan Andi Bushati në faqen 23. Opinion bashkimi bëndopsin nga Martin Leka në faqen 22. Arben Lagreta shkrua në faqen 22, cili jeti që në fletë në emër të sëvërtetës. Dërko sot, bashkën gjithur me gazetën Panorama, është dhe suplementi Panorama Plus nga faqa 13 dhe në faqa 20 me zhvillimet më të fundit nga bota rozë në Shqipri dhe jo vetëm. Titulli kryesori i suplementit Panorama Plus, kunja, shere dhe ironi. Qëfar ndodhi me si shbanorve të Big Brother e produksionit, besi lë pas ndarjen e vështirë me gjensilën. Panorama Plus, shifte të reja dhe dështime në veshje, kush ishin vipat në premjere në Elvana Gjatës dhe Ermal Mamacit. Personaj, Shën Valentini Hot, Poza Nudo në Vask dhe Net të Zjarta me partnerët. Këto ishin të idut të gazetës Panorama për dit në sotme, e gjeni në shto pikëshidit gazetave në vend, bashkën gjitur me sulpementin Panorama Plus, pa kosto ekstra. Nga qëmimi saj.